Mirë ardhëve në një epizod GTA 5. Sot dona me transportu njerëz ku donë për Los Santos. Po, qa po thot ky? Mi transportu njerëzit në për Los Santos. Sot dona me marë aeroplanin, 2-3 aeroplana. Dona mi qit njerëzit për mbi edhe me këqyra mundin me fluturu me ta. Edhe dona mi mundu. Mas pari dona me provu në një dvogel, një aeroplan dvogel që na pëlqen i thjesht. Edhe pi qesim njerëzit në eltë? Kuri qesim njerëzit në eltë? Qe? Për shambull, në e një. Qe kë? Basi paska këto sende në eltë drejta, besa nuk është paket drejt kjo, po është të shtrandë, po pja bujmë na, pja qesim na do veç, të që mos të pritojmë. Zona mi pritu shumë. Are, qëtë një, qëtu që këtu dhe dve, boru, 4, edhe qëtu mos të jarëgjojmë shumë. Edhe një pëllojmë qëtu a bon, edhe një livret mëre, një qëtu. Nën vetë, qëtu i kena, tash dona me fluturu me këta. Deri sa munden këta me shku, me neve. A kanë me mujtë, mu të shkop hiq prej tokës që tash dona me këqyrë. Po nisim ka dole. Unë e po thëmë se ton kanë mëra, prej jere. Po deshtoj me këtë aeroplan. Ja që një zëtnija u që. A, ra. Ra në tonë. Me qëtë aeroplan kem deshtu. Pse deshtu me qëtë aeroplan se i ka këto të poshtë edhe këta rëshosin. Po dojme na më prish, po s'kode. Po që tash ju him na. O, mu shtramnu krytë. Kujën rata, që... Ta është dona me marrë në një aeroplan tjetër edhe pishtojmë me hidra normal, me hidra normal, se... Kena me shku në airë edhe mi që është letë, po... Qka une po këmë qefë me po, edhe qka është esenca e sej videos për mi hypë në Titan, nëllët është aeroplani i madhë edhe pi hypim Titan, vehicle options, vehicle spawner, planes, qka kjo? Pse se mora këta une, kjo ujt? Hidra babes. Hidra babes. Ju që se kini dit hidra në gjitet, me njerë e kështu të nalte edhe rinë, nairë, qënë që shrinë. E tash me hidra na dona me bojt eksperimente. Ade. Pa, dona, nuk dona mi qitë shumë. Pse më rrëma, po më largosh, pelojmë një qëtu. Aha, zumirat, një qëtu. Një qëtu. Kanash, ja, dy qëtu. E dhe dyshtu. Mirë. Po shkojmë t'ja zgjejmë venit tjetër. Një, dy, tri, bol. A në dhe një që pëqesim. A, unë bush aeroplani. Dona me fëtëru. E dhe një. Dy, tri. E dhe një dona me qitë. Mi disë. Sikur kishe këj kryesori. E i pari këj komera. E dhe... Po gjitën të nelte me hidra. A jeni gati? A jeni gati? I qu? I qkapem? Më shurë na, qa komi që... Opopopo... Bo... Po jo në trondë. Po jo në trondë. Mo... Ronë...
Ron, dështun, dështun edhe me Hidra, pse bre, pse bre, pse bre po dështoni me Hidra, zhryp tash, e mu, që kjo është sani ma i miri kur deli ashtë pi Hidrës, që është katapult, që riku jone, kini pështu prej Hidrës, po jo edhe shumë. Ta është do nëmi marrë atë aeroplanin e uthtarve edhe në ta do nëmi provu, do nëmi qitë në kra edhe ta do nëmi provu në këtë qenef në Titan. Ku është aeroplani i uthtarve? Po në vyn vehicle optimus vehicle spawner planes. Ku është i uthtarve? A, që kjo i uthtarve? Milet. A, kena edhe gold. Hydra. Që kjo du të më kon i uthtarve? Pa. Pa, pa, kjo është i uthtarve. Ko ka kogja i madhë. Po jo i madhë si qëta që tje. Nuk di. Ve që kjo është titani, kjo, që kjo është ej. Që është më i madhi, që që kë, këtu dëna mi palu të na. Ate përprovojmë edhe qëta, qëta pa dëna me provu, veç më zdeshtojmë, më së mdeshtoni o njerëz. Më së mdeshtoni. Më së mdeshtoni. Më së mdeshtoni që një pelo qëtu, një. Ani a i kini ditë se duhet me me qitë qëtu me nëmbajt balansimin. A i kini ditë mos t'ja zhojmë shumë 27-28 vetë dhe i s'ta shqitëm. A shu të motora qëto të kuku livrita rekverës rane e një 3 pse livrita rekverës bre një 2 me njerë e kanë rori këvartë zdi pse. A dhe një qëtu. Një qëtu. Edhe ka dy unë është një. Dy. Një. Dy. Edhe një midis. Për qef. Detrin. E mirë. Apo nisim. Apo nisim. A jeni gati. A e kini marë biletin. Mabre. A, veç një këtu pështuaj. A, për të të pështuajmë edhe na. A, të pështuajmë, pështuajmë për pake. Pështuajmë edhe na. Na kam bet veç në Titan miqit. Veç në Titan na kam bet miqit që ta njerëzit. Veç që një që farë shoferium. Kësi atërimi nuk kini po asyut slatines. Kur kushiq nuk ka po kuk. Që si atërimi. Tëna jo me që nuk o profi. A da të ro. A da të ro. Që si atërime. Nejse i patëm do zhërtva po skëtër. Për skajojmë qëto. E skajumë. Deljasht. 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 Deljasht mëre. Qasht. Qërë një gjokin e njerëze. Tash është të titani, qka foreja të titani se dëna me mbush njerëz. Kur du me mbush njerëz titanin, nuk du hiq me pas gajlin a bin a zbin. Veç du me mbush njerëz që qëta që në aty ata veç kanë me dek qëta që në rrugës, që po shkun qëtu kur gjo heq. Ma, nga edhe pak, shkoj me titan. Titani është i mirë se është i drejt. Planes, Titan, veqeni qëtë madhësi të këti aeroplanit të drejtojmë njëherë. Që për drejtojmë, mirë. Nuk dija ku me mujë Titani me shku, dherë atje me muqu unë e pi. Titan, ndalu
Qyën që është mranda, krejt është në kontrol, ajri mirë, motori një numër një është mirë, motori numër 2 është mirë, jena gati për rrugë, bënu një gati për fluturimin. Dona mi shti njerëzit, mi fulirat, diqka mi fulirat njerëzit. Full dona me mbush njerëzit. Ane, pianisim pikrahit. Ane, 1, 2, 3, a për jafusim që shtu që? Mos t'i njëj. U mbush titani u thtar. Ku dojnë me shku tonë këta njerëz pa bileta? Ajde nëse e kini qilu ju në komente, a kena me flitru, a kena mu shkop me tonë këta njerëz, a s'kena mu shkop. Ta shpaj pa video në komentoni. Qa kini me ndu ju, a kena mu shkop me tonë këta njerëz, a jo? Minus do. Që? Që shtu që? Ta mbushim edhe qëtu numërin e uthtarve se pëndzen shumë. O ka plëcohet numëri i uthtarve. Unë bush titani. Po ka di qka është një për para me bo më ra qëtu. Qky i pari në një me bo më ra i shtyn këta tjerë. A ka ven? A ka ven qëtu. Ti qesim doj do. Nenë, shto. Që këtë komera i pari, rëmë t'i pa shpirë. A jeni gati? Ale, bushe, ta mbushim. Mushi, mushi. Mushi pop, mushu o popull. Mushu se gratis e kini i biletin. Doj do ranë, pa fat. Pa fat, s'kom që kam ju bo. Erdhë, edhe vakti. I fluturimit, qërni ton këta, qka menon ju tash, a do të shkapem na, a nuk shkapem prej tokës me këta, hajde. Veç do i kena. U shkapem e, veç balansimin, ton këta shkun për jere. Balansimi. Në shku njerëzit, veç ma bre, ma se deshta, edhe njerë dhe në me provu me titan. Tash dhe në me provu me ma pak vetë. Ma bre. A dhe bile deri, ja, po bin vetë më ve. Po bin vetë, ra në tretë, du me ra edhe une. Du me ra edhe une. Prishe këtë titan bre, prishe këtë titan, smujte mu shkop. Ate nuj në të rasu, bonem nervoz. Bonem nervoz, mre ato, mre. Shok për mërmendjes ju ka përgjit që këtë video, mos rrëni me bo share, re një like-in aty edhe shirë video nashme.